A je penduar për çfarë bëre dan? Se nuk jeni me çfarë të marr tani, do jeni si prapë me mua. A ke komandon? Në një moment do t'i them, më shumë i kam për ju. Pse i ke kryen çajet tan? Aha. Ne jam për rolin e drejtësisë bojë për në vetë. Jeni me çajë ta kanë ju me muslimanë me çfarë ndihmë? Po s'pak, për qa dëshmove s'pak, për qa umurën pyti? Nuk kam dëshmove, a se kam me dëshmove, një gjasë s'kam qa me dëshmove s'pak, po... Në zbërderën që qa i një kanë të rrena, që të rrena, të zbërderën që të rrena, më një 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 Po, një marrë në ato shenë të rëmuzë, rrinit e gjenë njërë, si da shama. A vërë arsën? Po, e ku qëllë e vërteta? Në përdojsh mikrofonin e ashtë e një, dhe zbërdit vërtetën a shumë në janë. Thu e? Po, shtirë, e, po ka ka në thonë për gjonë në vërtetën. Po, e një gjonë e gjitha. Thu e versionit të? E, tjetër. Dhe vjemi po të plasën. Ju keni zgjedh avokat tjetër? Unë kam avokat. Që keni avokat? Nuk e ja zgjedh dhe ka pajsojë të nënë, nuk avokat për arsijet tjera, dhe në thamë. Për arsijet tjera, dhe sa në avokatën se një kartakut, në zërku, nuk kam qenë nga proqishin në me, dhe nuk jam nga parë. Pas dhe avokatë, asë nuk qa kërku e pohë në një ofë të drosje, asë nuk njefe, qefe nuk e tisë si të mërë nga ti avokatë, dhe nuk kam marrë se nga kontakt me në bitë dhe si, qështë e? Atëherë, ju, ligjë ju të të rëmë që të keni njënë dy avokat. Pra ju të keni zjedh avokat për që të mbrojnë në këtë gjykim, pra për të qështje. Në të punër, në në qështë e në vjesë se kam të lojnë. Por është të të rrush me mbrojnë të avokat. Pra duhet jetë një avokat në për